do flasim për një emër të spikatur dhe konkretisht për Qamuran Toptanin, e cila njihej edhe emrin Lona. Lindi në Tiranë vitin 1911. Biji e Myzafer dhe Behije Toptani, Mbese Fuat Bej Toptani. Lona e kreu shkollën mesme mjekësore në Austri, ku doli me rezultatet shkëlqyera. Pikërisht në Vienë pagzuan me emrin Lona. Të gjithë, shoqet, shokët e mësuesit, i thërrisnin me këtë emër, në pamundësi për të shqiptuar sakt emrin e vërtet Qamuran. E me këtë emër, Lona e njohën të gjithë deri ditën që mbylli sytë përgjithmonë në Tiranë, në 8 maj 81. Universitet në mjekësisë vazhdojnë Triestet Italisë, duke u diplomuar edhe aty me maksimale në rezultateve. Në fillim të viteve 40, e diplomuar tashmë dhe me dëshirën më të madhe për të shërbyer në Shqipëri, kthehet në atë dhe. Fillimisht në vitet 43-44, punoi me profesor Locin, e mpas me profesor Frederik Shirokën, deri në vitin 49. Në 49-ën, familja Lona Toptanit shpërngulet në Dibër, fillimisht ju komunikua si transferim, e jo si internim. Me që Lona Toptani ishte ndër të vetmet gra kirurge në profesionin e saj, e përgjatë atyre viteve në Tiranë kishte shtuar shumë jetë nëna shefmish, po vazhdoj me kujtime miqshe familjarës, kujtime të njerëzve të thjeshtë, të cilve ajo ju shërbeu deri në fund, e që në fakt mbetën gjithë një kryefjale e jetës së çdo individi, që jetë në vurin pjedestalin më të lartë, duke i shërbyer parashtur asaj. Lona kujtohet jo vetëm për kurimin e shpëtimin e njerëzve, por edhe për kurat e famshme që ajo ju jepte grave që nuk ishin pasur mundësi për vite me radhë të bëheshin nëna, edhe pse martuar prej dekadash. Një ndër këto gra ishte edhe Vitore Leshi, vajza e Haxhi Leshit, që sado që Lona ishte toptanase dhe mbiemra tillë nuk duheshin përmendur për para të rëndësishmëve të komunizmit, ajo nuk rreshte së përmenduri, sepse pas shumë vitesh u bë nëna e një vajze, fal përpjekjeve e kurave të Lona Toptanit. Në vitin e fundit jetës, i shkon një nuse nga fshatrat e Durrësit, dhe me që kishte shumë vite martuar me ideal të vetëm, ishte shumë e të shpëruar, se nuk ishte fëmijë. Ju lutë doktoresh Lonës të ndimonte, e ti përshkruan dhe një nga kurat e saj. Sikurisht doktoresha e butë tiron si a pambuk shekjeri, e ndimoj dhe i tha të kthehet pas 3 muajsh, bashkë me rezultatin e analizave, që do të bënte në vazhdim. Dhe gruaja ashtu bori, vetëm se ditën kur u kthyet e shtëpia e Lona Toptanit, më 8 maj 1981, pa një turm njerëzish të jashtë brenda, mjek e infermier, qytetare mi, e nuk po kuptonte se çfarë kishte ndodhur. Më falni që ju shqetësoj, foli zonja tek dera shtëpisë së motrave Toptani. Doja të takoja doktoresh Lonën, kam diçka shumë të rëndësishme për t'i thënë. Ajo mpret se sa po janë mbushur 3 muaj. Më vjen keq, i thot kolegu i doktoresh Lonës me syn lot. Lona Toptani në la, e sot bëhet varrimi i saj. Gruaja për pak humbi ndjenjat dhe u detyruan ta fusin brenda e ta qetësojnë. Ajo filloi të qaj kur e mori vesh të vërtetën, dhe mbasi mori veten me ngashërim u thot të pranishmëve: unë erdha t'i them doktoreshës që mbas 10 viteve jam shtatzan, dhe vetëm ajo mundi të më lumturoj kaq shumë. E tani as nuk mund ta përqafoj e ta falderoj si çdoja. Ajo u drejtua nga motre vogle doktoresh Lonës dhe i thot: ku ishte krevati i doktoreshës? A mund t'ulem një moment e ta qaj aty, siç më do zemra, se nuk mund ta mbaj këtë dhimbje nga shërim për brenda. Sigurisht e lejuan. Ajo qau e qau me fjalë, për gruan që i dhuroi atë që ajo nuk e priste të ndodhte më. E me sytë e shkëlqyer nga lotët thot: a mi jepni leje që nëse fëmia që mbaj në barkë është vajzë, t'ja vë emrin Lona? Përveç se një mjeke e kirurge e shkëlqyer, ishte edhe një grua shumë e dhemsur, duke qenë se nuk u martua kurrë, si rrjedhim nuk pati fëmijë. Vendosi të adaptoj një vajzë të vogël të mbetur jetime, të cilën e rritën së bashku me 2 motrat e tjera, me të cilat Lona jetonte, si të ishte vërtet vajza e tyre, deri ditën që ajo u shua për gjithnjë. Në Dibër, Lona shërbeu pa një hurorare pune, apo vështirësi që kishin të bënin me mjetet e pamjaftueshme të punës, me vështirësi të motit. Ka shkuar në çdo fshat ku kishte nevoj për mjek kirurg, shpesh në këmbë nga pamundësia e udhëtimit me çfarë do lloj mjeti, madje shpesh duke qenë se mjekët ishin vërtet të pak, tu ka shërbyer gjithë njerëzve, përfshirë këtu edhe burrat dhe ushtarë, kur nuk mund të merrni ndim tjetër specializuar nga mjekët e tjerë, gjithmonë në mungesë. Në vitin 1958, Lona Toptani smuret të rëndë dhe bë një operacion të ndërlikuar në zemër. Nuk ishte mundur që ajo të përmirësohej në kushtet e vështira ku jeton të ndibër. Dhe në vitin 1960, me një urdhër të veçantë nga Manysh Miftiu, i shpiroja politike e kohës, ajo dhe 2 motrat e saj që jetonin bashku kthyen në Tiranë, ndërsa vllane familjes
e saj e lanë të internuar në dibër, deri në fund. Lona kishte shtuar jetën e mjaft njerëzve dhe fëmijëve, përfshiktu edhe të atyre që Lonën politikisht e konsideronin armike. Në Tiranë vendosën në një shtëpi të vjetër, në rrugën e Kavajës, me një dhomë ku varfëria ishte ekstreme. Aq shumë në vështirësi ishin motrat, mbesat e fuat bejtoptanit, sa mbuloheshin me kilima të vjetër. Po kjo gjë ishte normale për to. Madje motre vogle doktorës Lonës punonte te markata e vjetër, e pazarit të ri, në ngarkim shkarkim. Asnjë punë tjetër nuk i jepnin përveç kësaj ose ndërtimit. Lonën e thirrën për të vazhduar profesionin dhe shërbimin në maternitetin e Tiranës. Punë të cilën e vazhdoi deri në vitin 76 me profesor Ilir Gjulbegun, derisa doli në pension. Toptanët, të shkolluar dhe të edukuar, nuk ka ditur njëherë Lona të thoshte jo, nëse dikush i trokiste ditë na punatën për ndihmë. Nuk donte të dinte as pak nëse njerëzit që kishin nevojë për ndihmë vinin nga fshati, nga qyteti, nëse ishin komunist, armik partis apo njerëz me pushtet. Ajo dinte se duhet i shërbente jetës dhe asgjë tjetër nuk ishte rëndësi në varfërinë dhe ekstremin e vështirësive ku jetonte. Edhe kur doli në pension ajo vazhdoi të shërbente një lloj për çdo njeri, për këdoj trokiste nderën e saj, edhe pse smure me probleme të mëdha. Shpirti drit i pas doktoresh Lona Toptani ishin mbresat e Ervina Toptani, të cilës ju referova. Radian Dradi i ka publikuar ato. E ndërko pyesim, përse gjithë këj mblef ndaj fisit Toptani, qëfar kishin bërë? Ja qëfar shkruan autori Ilir Ekonomi. Tirana ka qenë gjithmonë e lidhur me emrin e familjes famshme Toptani, dikur pronari më i madh i tokës, në atë që sot quhet qendra e kryeqytetit. Ekzistojnë dy versione për origjinën e emrit Toptani. Të dyja versionet i jep shkrimtari dhe diplomati francez De Grand, i cili ishte konsul në Shkodër në vitin 1900. Versioni parë flet për një histori që e lidh mbi emrin Toptani me principatin e Topiajve, familjen e burrit Mamit, motrës së Skënderbeut. Legjenda flet për një fëmijë të gjetur nga ushtarët turk që hynë në kruj dhe plaçkitën shtëpinë e Mamicës, motrës Skënderbeut, e martuar me Tanush Muzak Topin. Fëmia, thuhet në legjendë, bëhet më vonë themeluesi fisit Toptani, antar të cilës ishin gjithë luftarë të mëdhenj. Shtëpia e tyre ishte si një muze. Në versionin e dytë, De Grande nis përshkrimin e tij për Tiranën që prej vitit 1600. Në atë kohë, një burrë me emrin Sulejman Bargjini kishte ndërtuar një xhami, një furrë dhe disa banjo. Të gjitha në një tokë që më parë ishte një pyll me kasolle të vogla e të varfra. Sulejman Bargjini u vra në Bagdad. Ishte djali i tij Ahmeti, i cili përfundoi xhamin dhe ndërtoi një çezë. Gjithsesi, historia e fisit Toptani shkon thellë në histori. Faleminderit.